Kamber Mici është aktori shqiptar që ka tërhequr vëmendjen e regjisorëve të huaj. Ai ka patur mundësinë të eksplorojë në gjini të ndryshme dhe ka spikatur veçanërisht në atë të aksionit. Çdo ditë të javës, në orare fikse dhe të zgjatura, Kamber Micin e gjen këtu në palestër. Prej më shumë se 10 vitesh stërvitet intensivisht. Ky është pasioni, objektivi dhe deri diku edhe profesioni i tij. Nuk është sportist, as instruktor palestre, edhe pse këtë mund ta bëj fare mirë me përvojën që ka. Kamber Mici është aktor filmash aksion. Pasioni për filmin dhe kujdesi për trupin e kanë orientuar drejt këtij zhanri të vështirë kinematografik, por edhe jo shumë të rrahur në vendin tonë. Ndaj edhe shumica e bashkëpunimeve të tij janë të huaja në filma dhe seriale me producent dhe regjisor të huaj në gjithë karrierën e tij. Fati e ka dashur që ai të jetë bërë pjesë vetëm e bashkëpunimeve ndërkombëtare. Si student i degës regji aktrim në Akademinë e Arteve në vitin 2006, ai fitoi audicionin për rolin kryesor në një shfaqje teatrale në Köln të Gjermanisë. Edhe bashkëpunimin në teatrin kombëtar për shfaqjen Romeo dhe Julieta e ka pasur me regjisorin italian Carlo Bruni. Më pas në karrierën e tij vjen seriali Tingulli i Heshtjes, shfaqur në një nga kanalet kombëtare shqiptare, me regji dhe skenar të regjisorit grek Yorgos Manos. Balkan Blad më pas është një film aksion, produksion shqiptaro-kinez, me regji dhe skenar të Sui Wen Chao. Filmi prodhuar Enkas për kinën u shfaq edhe në kinemat shqiptare, i titruar në Shqip. Kamberi do të spikas për sëri më vonë, një tjetër film thriller, ku këtë herë mban një ndër rolet kryesore, atë të mafiozit në Destination Murder, me regji dhe skenar të Randall Paul, aktor dhe regjisor amerikan, i cili realizoi një produksion të stilit hollywoodian. Një nga përvojat më të rëndësishme profesionale, Kamberi e ka pasur tek seriali thriller aksion The Hacker, një bashkëpunim i disa shteteve arabofolse, ku mban rolin e një mafiozi i cili është hacker. Të fokusohesh në këtë lloj zhanri kërkon shumë impenjim profesional dhe fizik. Midis detyrimeve për të kujdesur për familjen e tij të bukur dhe pasionit të madh që është filmi, Kamber Mici ka arritur të gjejë një ekuilibër perfekt për t'ia dalë mban në të gjitha drejtimet. Mirë se vjen në Vila 24. Faleminderit për ftesën, mirë se vi gjeta. Si fillim, çfarë të bën ty kaq të veçantë që bashkëpunimet kryesisht i ke me regjisor të huaj, të dua në kastet të tyre? Nuk e di, ndoshta të dhënat e fizikut. Unë shpeshherë jam përpjekur ta vënë në dukje këtë gjë. Aktori nuk është thjesht fjala. Aktori është dhe fiziku. Duhet të ikim nga skemat klasike kur një aktor i teatrit, po themi, apo dhe i filmit, ka të impostuar thjesht zërin. Aktori është më shumë sa zërin, aktori është më shumë sa fjala. Aktori është edhe fiziku. Dhe kur fiziku na vjen bukur, i lidhur dhe me fjalën, imagjinoni, plotësohet tabloja më bukur. Sa kohë i kushton trupit tënd? Sa kohë merresh me fizikun tënd? I kushtoj aq kohë sa që shpeshherë më marrin për instruktor në palestër. Ashtu? Të paktën 5 herë në javë shkoj. Më është kthyer natyrshëm si një profesion i dytë, le ta quaj. Duke qenë se kam një jetë që merrem me fizikun, me palestër. Edhe ata që më njohin, domethënë më njohin për po ai djali me fizikun e bukur, po themi. Aktori me fizikun e bukur. Aktori me fizikun e bukur. Patjetër. Po, si orientove kryesisht drejt filmave aksion? Do është arrasia, fillimisht, por si që o thash, ne shpesher marrim pjesë në audicionet të ndryshme, kur dëgjojmë që po shvillohet një audicion, apo ka një produksion i huaj në Shqipëri për të bërë një audicion për një film të caktuar, marrim pjesë i gjithë kolegët, së bashku me kolegët, dhe ndoshta janë këto të dhënat psikofizike që ata tërhiqen. Po kur skenat kanë qënë të rezikshme, kërësisht aktorët zgjedhin që të ketë dublant. Ky është avantajë i fizikut. Se ndoshta po i mshojmë shumë faktet të fizikut, por ky është një avantazh. Pra, duke qenë se unë ushtrohem një periudhë, po themi, të mirë kohore, nuk kam pas asnjë nevojë. Ja dal vetë. Sigurisht, po flasim për gjëra që janë të pranueshme. Ushtron vetëm në palestër apo ndërkohë i kushtohesh edhe sporteve të tjera? Arte marciale, sepse besoj duhet të jesh goxha i kompletuar nëse ke zgjedhur që të jesh pjesë e ekipeve, e kasteve dhe të jesh protagonist në role ku kanë heroin apo atë personazhin që përballet me të gjithë dhe fiton. Përgjithsisht, kur kemi të bëjmë me produksione të huaja,
ata janë shumë të kujdesshëm dhe janë detajist. Sepse në rastet kur ka një skenë, po themi, që duhet të kujdesen për detajet e dy luftimit, po themi, të teknikave të dy luftimit trup me trup, marrin gjithmonë një ekspert me vete, i cili na e mundson apo na e lehtëson, po themi, përballjen me partnerin apo me kolegët që janë në set. Sigurisht që bëhet një përgatitje e madhe kur skenat janë, po themi, të forta që duhet të bësh heroin, po themi, në rastet caktuara, por edhe kam ushtruar, sigurisht. Po ti shkon vetëm në palestër, nuk merë mësime, skerme, artë marcial, qitje, e të tjera me radhë? Jo, vetëm me rastet kur ka pas nevoj për një gjë specifike, po themi, për një rol specifik, sigurisht që kam marë disa leksione, por që ka ndodhur aty për aty. E kuptoj. Skenat më të vështira që ke realizuar ndonjëherë? Deri tani? Filmi me kinezët që u bë për të parë në Shqipëri, ka pasur skena që ishin të vështira. Janë të shumta eksperiencat me regjisor të huaj. Cila do të veçoje? Çdo eksperiencë në vetvete ka, po themi, ka të mirat e veta, ka kujtimet e veta, ka të veçantat e veta. Seriali fundi që ishte me regjisor arab, po, ishte shumë interesant sepse ishte një bashkëpunim ko-produksion po e quaj e disa shteteve arab folse. Egjipti, Dubai, Libani, Turqia ishte e përfshirë. Ma dje një element shumë interesant aty ishte që kostumografi i cili merë të pjesë dhe kujdese për kostumet e këti seriali, i cili quaj dhe Hacker, kishtë marrë pjesë dhe tek seriali famshëm për një shqiptarë, Sultani Madhërishëm, që shqiptarë të shohen ekranet e televizionit shqiptarë. Shumë interesant, eksperiencë e jashtë zakonshme, do thua, isha me fatë që u përzgjodha aty, do më thonë, ishte një rastësi, një ditë më morën telefon, krejt papritur dhe më thanë që një kolegu im, sigurisht, pasi kishte dërguar disa foto të kolegve tanë, më thotë që je përzgjedhur të marrësh pjesë tek seriali. Ne shqiptarët nuk e njohim shumë rëndësinë e kanaleve, televizioneve të botës arab folse. Pra në qoftë se bëjmë ekuivalentin me kanalin në Shqipëri apo në Europë, cili do t'ishte? Ky ishte një serial i cili bëhej për NBC Channel. NBC Channel ishte një kanal televiziv i cili ishte krijuar në Londër dhe ishte vendosur në Dubai. Dhe ata e krahasonin me Netflixin. Pra, po flasim për një kanal i cili është gigant, po themi, kurse e përket lindjes së mesme. Dhe kur flasim për projekte të tilla, është fat i madh të jesh pjesë sigurisht e këtyre projekteve. Aktorët në vendet e tyre kanë qenë yjet. Aktor të rëndësishëm, aktor të mëdhenj. Për të kuptuar se sa yje ishin, domethënë duke qenë se ne jetojmë në botën e teknologjisë dhe duke u njohur aty me ta dhe këmbyem sigurisht network-u me njëri tjetrin, rrjetet sociale. Po. Kur shikoj profilin e tyre ishin me M. Pra me miliona ndjekës. Domethënë kaq të famshëm janë. Dhe shikoj punët e tyre, domethënë sigurisht flasin për vende shumë të pasura, po flasin për Dubajin që ndoshta bota është e përqendruar aty përsa i përket pasurisë që ata kanë maramancë. Fati madh. Po bashkëpunimi me regjisorin kinez, ti flisje shqip dhe ndërkohë është dubluar që ti flas edhe publikut në Kinë. Ky prodhim. Në rastin e Kinës është diçka komplet tjetër. Produksioni kinez ishte vendosur në Shqipëri thjesht për të ekzekutuar si projekt, iniciuar kjo nga një miku im shqiptar, i cili quhet Bejm Dervishi, jetonte prej vitesh atje dhe duke u njohur atje, duke komunikuar, një ditë bukur ja u propozon që të vinë në Shqipëri dhe të shohin Shqipërinë si një vend potencial për të bërë projekte të tilla, sigurisht me low cost. Pra, e shohin si një vend me potencial të madh prej artistëve, prej aktorëve, prej bukurive që ka vendi, sepse besoj Shqipëria është një vend që të ofron mundësi pafund për të realizuar me pamje të jashtëzakonshme. Shqipëria ka lokacione të mahnitshme. Shqipëria është një vend i bekuar nga Zoti. Ne kemi katër stinë të mrekullueshme. Ne kemi det shumë të bukur, ne kemi mal shumë të bukur. Pikërisht. Ne kemi borën, male të zbardhura në ndihmë me borë dhe ne kemi një pranverë apo një verë të mrekullueshme. Po flasim për Kinën. Kina, po themi, është gati sa gjysma botës. Dhe absolutisht ne kemi artist, kolegë shumë të mirë dhe shumë të talentuar. Si që kemi vënë re dhe së fundi fare mirë
kinemaja shqiptare sa vjen të rritet, duke marrë pjesë në festivalet të ndryshme dhe duke marrë pse jo dhe çmime të ndryshme, në festivalet të ndryshme botërorë, do thoja deri në Amerikën e Largët. Në këtë rast, është, po themi, një rësi për tregun shqiptarë, sepse është e parë që ndodhë një bashkëpunim i tillë. Bashkëpunim konkret. Pra të ketë një koproduksion shqiptaro-kinez, ku ke brënda, po themi, një histori Balkani, të luajtur kjo nga aktor kinez dhe aktor shqiptar. Artistët, veçanërisht aktorët në Shqipërinë, qofse ka diçka për të cilën me të drejtë ankohen, janë buxhetet, kashet, jo të denja, për artin e tyre, për investimin dhe për atë çka ata japin. Nëse bëjmë një krahasim, pra thënë thjesht pyetja, paguajnë më mirë këta të huajt? Je më i nderuar edhe në këtë kuptim, në këtë drejtim, në qoftë se bësh pjesë e kasteve të tyre? Por vetë fakti që janë tregje më të mëdha, absolutisht që pagesat janë shumë më të mira, në rast se flasim për sa i përket pagesave. Tregu është më i madh, duke qenë se tregu është më i madh ai shkon në raport edhe me vlerësimin që ata kanë për sa i përket punës së aktorit apo komponentëve të tjera që janë pjesë e kastit, po themi. Mendoj që edhe Shqipëria është në drejtimin e dur, sepse po fillon të vendosin disa standarte, që është vërteta, por ajo që farë unë të kërkoja me zë të madhë, po me zë të lartë, është që shteti shqiptar duhet jetë më i vëmendshëm përsa i përket investimeve në infrastrukturë. Dhe kur them në infrastrukturë, unë kam parasysh tu edhe përsa i përket politikave të tërheqës produksioneve të huaja, që ta shohin Shqipërinë si një vend potencial për të bërë punë të tilla. Si që kemi rasin e Kroacisë, rasin e Greqisë, apo vendet e rajonit që i kushtojnë shumë vëmendje. Të prodhosh filma në Shqipëri është një reklam e jashtë zakonshme edhe përsa i përket në edim farmia dhe turizmit. Jo vetëm, por ekonomiste janë komponent që shkojnë të lidur përsa i gjithë njëra tjetërën. Me sa di, projekti i Tiranës është gjithashtu me një resort të huaj. Është një resort amerikan të herë, i cili ka një projekt për të realizuar në Shqipëri. Kam pasur një takim me të, takim audicion për të quaj, dhe jemi pëlqyer me njëri tjetrin, kemi rënë dakord dhe ka shprehur dëshirën që të bashkëpunojmë me mua për projektin e radhës. Por jemi në gjithashtu film aksion? Është një dramë aksion. Dramë aksion. Sa e vështirë është të bësh emër duke qenë shqiptar në vendet huaja? Është më vështirë të konkurrojmë dikë me cilin nuk e kemi gjuhën e nënës. Pra, është më vështirë të shkosh të konkurrosh dikë gjë të cilin ti nuk flet gjuhën e nënës. Por mendoj që sot bota sa e madhe, aq edhe e vogël është, dhe kinema është e magjishme, domethënë. Nuk i dihet asnjëherë. Nuk i dihet. Ne gjithmonë jetojmë me shpresën që një ditë do vi dita ime, do vi roli, do vi ai roli për cilin ne presim tërë jetën. Mendon se ke hedhur atë hapin tënd për t'i treguar botës se kush je ti? Qëllo është fjalë shumë e madhe për t'i treguar botës se kush jam unë. Unë ditë them që unë jam natyrë luftarake, jam natyrë optimisti si natyrë dhe punoj shumë për ëndrat e mia, për projektet e mia, për profesionin tim. Nuk e di, ndoshta mendoj kam hedhur vetëm gurin e parë të themeleve, po themi. Uroj që herën tjetër të bisedojmë në këtë studio apo në studio tjetër televizive, por ti të jesh në duar me një çmim shumë të rëndësishëm kinematografik. Fjala jote mbi sotit. Të falenderoj shumë për ftesën, ishte kënaqësi. Faleminderit, vazhdim të mrekullueshëm të ditës, edhe për ju uroj të jetë një ditë e mahnitshme. Miropafshim. Faleminderit shumë. Faleminderit.